Qashtu, ka dole, opa, ho, qashtu. Shqyr, ka kafi që i veç vetë, kina mu knoq. Na shreku kush. Shumë perfekta. Ja, fjashtu. Qa pëmë qyrë, bre? Po të qyrë se facën e ki që kina mundo. I, qa pëmë full palidhja, Laire. Hajde, për zotë, më full palidhja. Edhe me kitë guj, veç palidhje, fulli. Ku ku nonë e nonë që mu ka bo mua kje guj? Qështu më pa tek, më ka tek, një herë me full me gjyshin e dojve, vesh ketësha me ta. Shafol, ka jone ketësha, dy muj, shkaj. A be zama, din me full e isën ti matë mirë, apo të me mështi dhe mu me kajta shë? Ko është me kajt, ty me si me kajta? Haj, zëti malë, po ty dhe me të bova kia në herë me kajt, unë e kajt vanë teje, ti vesh e re. Unë e kajt. A e zamër me zvaj gore, po. Po e një zamër e këm, unë e këto nuk e lëgariti, unë më shku me bova kagen ty të shaj. Së ty të kam zamër. Hadin, kur të thënë një kime bëha, ka gini thëmë, qëre kje ku zemra jeme, se me këta se logariti, pe i kunit kam traku e të manëk. Po vrejt, zemra, që shumë. Eq, faci jëmë kështë, a? Shumë. S'ke gabu, hishim këtë zhjetë, po t'kallëzëj. Jo. Po t'kallëzëj, hisë ke gabu, hishim këtë zhjetë, qëmë, këgjaj farfo, edhe kështu jemi mirë, me jemi, adin jurë, jemi frerë. A ke po qa bëjsh i ka sanë tjetë më qyrë femna sëtë? Po s'ja u fëtë qa sëtë këm ty, gjamani mu për tu. Ne se përvesh njone që ishkom pak ma mirë se ti për s'ko lidhi. Ana, një zamër, veç këtë edhe zhrejt ishka shtura, okay. Përdo në ishtë ka t'ishka, se ka marrë i ka hupë të shtës. Se, vërdi me bo shtus, ha? Pa halove sa një eftu jove por, se jove në dytë ka me t'kollë shtus, ha? Ki më mytë të kesh, ka më të hopë goja të kesh, më t'kam zhej drejt. A ishtë këthena shpetën e. Ishtë t'ilojsh të durshë, se t'ishka... E bukuroshe. Qka ki, bre, qka ki? Kur gjo mërë... Qa po më këqyrë? Kur shmërë po të këqyrë, po ti më këqyrë, ti më këqyrë mu. Së po të vje marë, së po të vjenë. Sepse më së marë marë, ti më këqyrë mu, më këqyrë ati. Së po këqyrë se vje. Marë i djatë, marë i kloshar. Që së po të vje marë, me këqyrë femnin e huj. Se marë me këqyrë... Se s'ki turp. Qa ki marë, qa pëtë, a pëti kush jamë në ti? Po, s'pëti, po s'po m'interesan, a pëti në ti kush jamë në? Gjani ti pe lojtës jamë, qa pëtë në ti? Së është të m'interesu kush jetë ti? Po, a? Kloshorin e ere. Po, kloshorin e ere. Burë në marë, gruja marë t'une, shka një këqyrë burat e huj palinë. Ti s'po ki tjetër pun tjetër veç me nejë që të një këqyrë panë dhe huja. Shko po zamër? Qëre që kësë zamër e eme, me arë me dy grurta që të në tokë. Për me? Po, zamër, ti e i forë, shko rehe. Shko rehe që ato që atje të shongi që të. Po, probleme se nësa u po Kosova. Abdi në shliru e sene më zbona probleme, sa thamaj sa? Oj, zamër më nguci, pështë nguci, bre? Qa e nguci mu? Pani dhe nërë shumë nga të nësë. Oj, apo shkon? Po, shkova. E, pa, qaj bo, ku zamër? Ko ka kesh pi zamër, dy senda më dhemë të, e pa qaj bona? Qka i bone, bre, qka i bone? E pa që shumë kom, si shkova më respektoj, po që ta dhe palidhje se edhe dy senda i kesh në zamër, s'ka kuptim. Nuk është të më interesu, vesh për me shku për me rej. Po do me po të e re, hajde re. Do me po? Shkoj me që më kine bo filim bre të re, karate. Pasha shpirtin e nonë si dinë të tja. A je mërën... Ha? A je mërën normal? Po më vijë, të falak. Nuk jenë gjendit të shka, për nuk do me po për mu, po e të shko re. Po më dhe. E këm ko, një frike, pasha shpjetin e nozë e bukolla. E pe qaj bona, që ishë të ta, ulli, ulli, shirë, ulli, shirë, ulli, bre. E pe që ishë të që ishë bona, e me të kërë do. Pasha shpjetin e këm kolla, që ishë të do të me konë, jam më ta mu s'fa në ty gjithë kushi. Te, nuk je normal, je shumë të canë. Kusht të canë? Te. Kusht të canë? Te, s'pët vje mare, para syve të angu si femnen. Para syve të angu si po ma syve, së në jetë kesh. Sen si bona. Kusht pëtutët? Te pëtutët? A? Fal, kërë të tu? Fal, kërë të tu?
Te e du tut. Skoj ta marr ta ngrehi zhak dhe fushkëso, ka te pi për kënej zhak, ja blej një sëkë ta bishit të. Kone të tut, ha? Te e du tut, shko, e du tut marrë në këtë falja. Ty, zotni, ka të lovi jam, se për do të mu të rinë mund. E shtak. Am u dëkë më falë se... Am u dëkë ma një në bakë... Ja, që ke dorë vetë kotra unë, am shonë që të kënë njëra... Që do më janë se kam... Gëm, i kam të biznisën në sendë atje, nuk kam ku më morë... Edhore që të thame që i 10 vjetës kur po thame kur shto, bona vlovë janë bile... Para me e adin të paracitë në pakë si trim... Hajde kërkej folë, adin... Dhe muë... Po thu i kërku vane? Që në zamë që api për shashtë, falim të ishtë... A për shëta, kolli... Shashtë, falim të ishtë... Po i se kërkej djali... Ande kërkej foli shprejt, hec... Hec, shashtë të... Dilla tona... Hec... Falj... Hec, shashtë të... Kërkej foli... Jo e, mësë më bëllbëk, kërkej foli... Shashtë... Zënjush, më falj... Jesë këm një sanën e... Matë modhe... Qëqë... Matë mollë. Zënjush, më falë. Edhe zëtri. Edhe mu kërkan folë, se ke ngucë. Edhe mu më falë. Jo, edhe mu. Zëtri, më falë, zënjush, më falë. Zënjush, zëtri, zënjush, më falëni. Qashtu, s'pëni, ja pënini ju? Ju. Qashtu, edhe matë mollë. Matë mollë, hajde. Hej. Matë mollë, hajde, qashtu. A, të shepa. Zënjush, zëtri, më falëni! Qashtu, hajde në vend, hajde në vend, tash. Hajde. Qashtu në vend, ka së rëve një si zonë. E ke myta? A, pa, ku shë zëtë i malë, e këm kolla, përsa që të zëtë, myte këm. Po, qka i bëne? He? Qka i bëne, ngu të si fërë në para syve tu? E s'ken gjendë një bëks për mja e për me qitë për toke? Po, s'pe pike, zemër, se po ta mja bli bëks për s'pe pike. Pa, i e mërë normal ti? A, i e normal? Rebre për thash, abdi, pëse mje rebre, abdi, se... Hajt, okej. Që më shko mëte? Po, jebe ku me mëjt me shku më bërk palidhje? Mëte, që ku ke dhonsh me të kështë mëte? Shko mëte, po thëm kur bom 5 minuta, du me pat qatë... Qa, për do me të kërku folje për qatë i hjaj. Shpet me kërku folje, kësojna! Shpet me kërku folje. Shpet me kërku folje. Më falë. Pësët të... Vëshpa. Pëse të më falë? Nuk është të më interesu, shko mëte! Qësh më shko mëte? Njërin si mulla foqet e kuqe me mëte... Nuk po më interesan, veç duhe me... A mëse na vyna i kumë ke Kosovë, dyhet për moshkoj? Qka vlo, qka u ka bo? Me kërku folje. Po me kërku folje, kërku vërë njëherë, qka e bona? Qa, po përton me kërku folje dhe një hedhe, dy dhe tria? Po përse, qka të bona? Qysh e të bona? Po, qka bona? E ke një sam në huj. He, he, pak se patëm një varë marrëveshja, dinë se kam të punë të mija. Qashtu, edhe unë i kam të punë të mija, qysh e një si farën e huj? Mas 20 vjetë e bona, farën e si me posë, qik hazreti, mas ma 17 djelve, ti... Kush mërë një si farën e huj? Ti e ke një, a ta mërë që kjoj zamër? Po, ti petën ke një, ti e një, se s'dike marrë pja që e huja, që të mërë samë në të huja. Kesh tërpë, kesh. E së dhe herë kërke folje. A bënd, vish pak? Po. E, për shkën me morë paketën me folje, e morë t'aprue. Një bakshesht, këmish! Hej! Më falj! Më s'pëtën e kush mi kërku folje! Rasisht! Ha? Më s'pëtën? Zemër? Zemër? Mirë më nxjesi, zemër. Mirë më nxjesi. Mirë më nxjesi. A ke flarit, a ke për shumë? Mirë shumë ti. O, katastrofë, kuku, zemër, shfarë anë rëkëm po. Kështë unë t'i dullëm, t'i veshëm fort bukur, unë dhe i dikun. Ish pa koni, fa kastraveti, unë është këva dhe vëtëse. Aj, ty, bësa, ti me t'nguz. Si t'i kom hi zemër bërësa. Bume, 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 anë falën, falën, falën. T'i kom hi shkellëm, bum, e bum bërësa. Te këmë gjurë zamë në altë, hëp, helikopteri të shkuat, ma ka këmë, helikopteri të nështë. E, mërë, Liksan, dhe më këmë, helikopteri pesnorti, ma ka këmë pesnorti, ta këmë këmë, ta këmë rosa, vej. Dojë, Liksan, më shok. Bum, helikopteri ka shkën avioni për Zvicër. E, kashti, e kashti. Zamër,